ushqimet e skuqura, ushqimet të cilat kanë monosodium glutamat, ushqimet të cilat ne i themi janë me salca pikante, ushqimet të cilat konsumojnë... Salca pikante ndikojnë, salca pikante, si s'ndikojnë, personat të cilat konsumojnë diet shumë sheqer, kujdes të bëjnë dhe nga bulmeti, djathi shumët, nëse konsumojt, qumshti, bën të mundur një person i ri, nuk është se përbën problem, diabetikët, personat të cilat kanë probleme me hipertensionit. Kanë zakonisht probleme me... Një person që ka mëlçi të zmadhuar, pa tjetër që ka dhe ngarkesa toksike në tëmth. Mëlçia e zmadhuar manifestohet dhe shoqërohet dhe me papastërti në tëmth. Pra tëmthi mban në një farë forme toksin? Tëmthi brënda ti nuk është se përmban, nuk prodhon asë një produkt. Tëmthi përmban ato të cilat quen acidet biliare, disa lëngje të cilat ja dërgon mëlqia. Dhe tëmthi është organ për mendimin tim jetik. Pa tëmth, fillojnë problemet me kockat. Pa tëmth, fillojnë problemet me njët, me artritin. Pa tëmth, fillojnë problemet me tiroiden. Pa tëmth, fillojnë problemet me migrenën. Pa tëmth, fillojnë ëndjet e këmbëve. Pa tëmth nuk përthithet si që duhet vitamina A, vitamina D, vitamina E dhe vitamina K. Këtu koncentrohet një lëngë që prodhohet nga mëlqia. Dhe për mendimin tim, tëmthi është një organ po aq i rëndësishëm sa mund të jetë edhe mëlqia. Po mirë, ti thua mos e ishni tëmthin, po nëse shkon të kirurgu dhe kirurgu thot ishtë tëmthin, qërë dhe bështi? Pra, këtu pa tjetër, unë e kam fjallën në kuptim metaforik që për ditë shkatë vogël, nuk duhet heqër. Po këse ka faj për të kuptuar pak, e ka faj pacienti apo e ka faj në mjeku? Këtë duhet të informojt më shumë pacienti, sepse është një organ, pra mjekësia nuk është... Se mua, po të më thot mjeku, hishtë tëmthin, sot është një informacion, sot mund të pyeten 7-8 edhe mund të veprojt. Pra, merit informacion nga shumë mjek, informacion i përgjithshëm. Dhe duhet të them këtu që nëse tëmthi ka disa papastërtira, pastrojt. Nëse tëmthi ka disa gurzat vogla, pastrojt, këtu logaritën edhe sëmundit bashkëshoqëruse, sepse një person me diabet, me tension të lartë, një person me problemet të zorës, pa tjetër që ka gurë në tëmth. Duhet të themi edhe ushqimet që shkrin gurët në tëmth, si fillim është vaj i farës e zezë. Vaj i farës e zezë përmban dihidronigelimin dhe nigelimin.